Vjen me programin dhe praktikisht tani do të flasim për jetën sedentare. Sipas një statistike të Instatit, 80% të shqiptarëve nuk bëjnë aktivitet fizik. Në fakt, shqiptarët dolën sikur janë dembelët më të mëdhej në Europë, por a është e vërtetë? Nuk është e vërtetë. Ne sot do ta diskutojmë bashkë me panelin tim, po kemi edhe një insert ku e kemi përmbledhur pak këtë problematik. Klodiana Shala, e ftuara ime e parë, si e dashur? Shumë mirë. Mirë se erdhe. Po pëlqeu tema direkte. Diskutimi direkte. Dembelizmi, Në fakt, unë nuk e lidh me dembelizëm, këtë pjesë unë them me kulturë. Edhe këtu, ke shumë të drejtë të da diskutojmë. Kështu që, baje. Ariana Reli, mirë se erdhe, dashur. Mirë se u gjej. Ndërsa mua më pëlqeu ajo fjalia e parë me cilën e hape. Do flasim sot për jetën sedentare, i kushtojmë rëndësi të veçantë, domethënë jo, për aktivitetin fizik do flasim. Pra si mos të kemi një jetë sedentare, apo jo? Ashtu do na pëlqet. Ashtu do ta bëjmë. Erion Zeqiri, përshëndetje. Përshëndetje. Se erdhe. Me që i pëlqeu dy kolegët në panel, po them dhe unë më pëlqeu si të them për të thënë, prandaj jeni këtu. Jo, më pëlqeu jashtë zakonisht shumë, por 80% më duket shifër shumë e madhe. Nuk e beson si shifër? Po se jo, duhet parë edhe se çfarë kanë marrë për mas ose çfarë kanë kuptojnë këta me jetë sedentare ose që nuk bëjnë aktivitet fizik. Me mosh, se vetë jetës, është aktivitet fizik. Është aktivitet fizik. Mirë, ja të shohim çfarë kanë përgatitur gazetarët tanë dhe do rikthehemi pas pak, shohim. Vrapi, ecja në natyrë apo ushtrime të tjera fizike që shtojnë aktivitetin e frymarrjes dhe ritmin e zemrës janë një sport i papreferuar për pjesën më të madhe të shqiptarëve, ndryshe nga vendet e tjera të Evropës. Sipas shifrave të Eurostat dhe të Instat, rezulton se gratë dhe burrat shqiptar kanë përqindjen më të lartë të mungesës së aktivitetit fizik në Evropë. 82% e grave dhe 76% e burrave nuk bëjnë asnjë aktivitet fizik gjatë një jave normale. Mesatarisht, rreth 80% e popullsisë në vend janë jo aktiv. Ndërsa mesatarja evropiane e grave dhe burrave që nuk bëjnë fare aktivitet fizik është shumë e ulët, përkatësisht 28.6% dhe 26% sipas të dhënave të raportuara të Eurostat që i përkasin vitit 2017. Ballkanasit në përgjithësi shquhen për dembelizëm. Pas Shqipërisë, në listë renditen serbët me 76% të popullsisë që nuk kryen asnjë aktivitet fizik të ndjekur, nga Maqedonasit me 56%. Sipas Instat, 79.6% e grave në qytet dhe 84% e atyre në fshat në Shqipëri nuk bëjnë asnjë ushtrim aerobik në javë. Te burrat, kjo përqindje është pak më e ullët, por mbetet gjithsesi më e larta në Evropë. 74% e burrave në zonën urbane dhe 78% në ato rurale nuk ushtrojnë asnjë aktivitet fizik gjatë javës. Sipas qyteteve, më dembelët janë meshkujt dursak, 94.6% e të cilve nuk praktikojnë asnjë ushtrim gjatë javës. Më aktivët janë tiranësit me 61.9%, madje rreth 18% e tyre ushtrohen 5 deri në 7 herë në javë. Nga gratë sërish kryeson Tirana, që ka përqindjen më të ullët të vajzave e grave që nuk bëjnë aktivitet, me 71.9% të totalit, gati 19% e tyre ushtrohen 5 deri në 7 herë në javë, më e larta në rang republike. Ndërsa më dembelët janë sërish tursakët, me 96% të tyre që rezultojnë që nuk kryejnë asnjë ushtrim fizik gjatë javës. Apo shkon shoqëria shqiptare drejt një jetës sedentare që do të ketë kosto të mëdha për shëndetin? Ajo që më bëri përshtypje ishte që meshkujt dursak dole më dëmbel, nuk e di çfarë ndodh, ndërkohë që në Tiranë Klodi pra fitoi Tirana jote. Po pra fitoi Tirana, po Tirana e ka nga halli e shkreta, kështu që është trek. Halli ka Tirana. Është trek i madh. Duhet të jesh gjithmonë lëvizje se për ndryshe je i vdekur. Aha, është konkurrenca, a? Është konkurrenca e madhe në Tiranë. Tash nuk janë vetëm tiranësit, se në Tiranë janë të ardhur të gjithë. Kurse dursakët në fakt unë e kam thënë në emision tjetër që kam qenë, ishin
të etur për të fletur gjumë drejka njerë dhe nuk e di dargën prap gjumë, drejkën prap gjumë, gjesë kërë zjanë në ishën. I zë dedi. Nga djeli, thonën. Ne jemi dursak dhe nga flim nga që kemi plajin afer. Nuk e beson të një gjithë të tjilë. Ja, po, si që njësa dhe në filim, unë thëmë nuk është pjesa e dembelizmit, por është për mua është, unë thëmë është kulturë. Neve nuk kemi kulturë për aktivitetin fizikë. Por, që ka lëvizur, ka lëvizur, që ka gogjaj curi në pjesën, sepse unë shikoj pjesën e liqenit. Kur unë dikur para 15 vitesh vrapoja në liqen dhe babit tim i theshe një gocën e ke pak si të shmëndur, sepse isha unë dhe 10 vetat të tjerë, tani nuk e vënd për të vrapuar. Êshtë plot. Se nuk mund të temi aktivitetin fizik është të thënë vetëm të vraposhë, dhe e që është aktivitet fizik. Dhe për të hypur shkallët është aktivitet fizik, për të plenë makinën, për të plenë ashensorin, aktivitet fizik, varë si qëfar dhe ato kanë matëse. Por, ju duken shifrat të egzageruara këto të inserti, se Erion ti ishe shumë skeptik? Mua personalisht duken të egzageruara, ndoshta në momentin që ku kanë qënë vitet mërë para që dhe vendosa të bëj dhe unë jetë sedentare, ndoshta mund më dukeshin shifrat pa egzageruar, por kur merresh vetëm me sport. Vendosa të bëj jetë sedentare, pra është një vendim. Jo vendim, nga halli, por që të merr rutina e jetës sedentare dhe pa përfshihesh në atë gjë dhe ti haron që duhet të bësh edhe sport për të mbajtur veten në formë. Pesha rritet ditë pas dite dhe ti nuk arrin ta kuptosh, vetëm kur garderobën e ndron çdo një muaj kështu. Vetëm kur shkon keq, kur shkon keq atëherë kupton që ku kam shkuar. Ndërsa por është mendoj që kjo pjesa mund të jetë pak e egzageruar si shifra, se varet se është gjithmonë duhet të jetë marrë pyetja e kampionit se çfarë i kanë pyetur, se si është bërë intervista për atë, por sepse thyesh edhe në fshat, që nuk ka jetë, nuk bëjnë aerobie në fshat. Tani edhe të punosh tokën, po ta marrësh është një lloj crossfit. Është një lloj crossfit, po ta kërkon një crossfit. Ushtrim për duar apo ska për këmbë. Përfitimet janë të njëjta. Përfitimet janë të njëjta normal. Edhe një person i cili shkon në punë dhe ka punën në lëvizje, mund ta quash se një lloj aktiviteti atij personi. Çfarë mund të quhet te kjo? Deri diku, por që nëse është marr pastaj pjesa ushtrimit nëpër palestër, nëpër fitness ose nëpër sporte të ndryshme që mund të merren, atë mund të jemi dakord te kjo pjesa. Por ka edhe diçka se mund të në, se patjetër. Ndoshta rinia ka hikur shumë. Sepse kishte goxha shkallë 2017 me 2018. Po edhe jo mund tjetë. Dhe 2018 dhe kush ka ngelur o budalejnë këtu në Shqipni, ose plishtë e shkret. Jo, po të bërë dhe një oponent sunë. Kjo rinia që ka ngel tani, në fakt, e ka një qikë si tendencë për të bërë, sidomos palestrën, është një loj snobizmi, ose të mbapë tendencë që shkon ti në palestrë, po, ose dukesh e palestruar. Dhe vetë kjo bëhet të ndim, dhe ndoshta ajo pjeset të rimbe që pashu kanë betur këtu, do me thënë, tentojnë, sepse është pak, sepse pjesa tjetër përpiqet të mbijetoj, pjesën më të madhe të kohës, ja ha puna, ja han angazhimet, sepse duhet të fitojnë për para se të bëjnë këtë kujdesin tjetër. Pra, në qofë se njeri do të bëjnë një jetë aktive, se edhe unë e kam pasë justifikimi më përpare që... S'kam ko, njeri me gjenë kohë, në qofë se do... E gjenë. Ka palese që janë 24 orë hapur, ti fsa doj lodhur tjesh, po të tjesë ti e merë sportin si një relax, nuk është e thënë që ti të shkosh një fitness ose një palestër ose nuk e di, për të bërë ecje në natyrë dhe ti ta mendosh si një sforcë fizike. Mund të punosh në atë lloj mënyre që ti të relaksosh energjinë që ti humb gjatë kohës që je në punë. Është shumë e vërtet. Ne quajmë sakrifica në fakt investimet që duhet bëjmë ndaj shëndetit tonë. Që është kryesore. Quajmë sakrificë të bëjmë aktivitet fizik, të ushqehemi shëndetshëm, të mbajmë dietat ekuilibruara etj etj dhe ndërkohë i bëjmë yzmet, si më thën, pasurisë tonë, o burrat vrapojmë që bëjmë sa më shumë para dhe investimi për shëndetin që është i gjithë çka kufi shëndetit ta vë komplet sakrificën që kemi bërë për lekun dhe për jetën. Ne këto i quajmë gjitha sakrifica. Dhe pastaj për t'ju bashkangjitur asaj që theti Erion përpara, të paktën në fushën time, do më dhënë të psikiatrisë, nëse ne rekomandojmë aktivitet fizik, ne nuk e rekomandojmë të tilë që ose nuk justifikohet një person që po bëjë aktivitet fizik kur a i duhet të vrapoj për të bërë punët e veta, sepse në kokë a i ka një objektiv. Në fakt, aktivitet fizik quhet a i që ti ke veshur kostumin tënd sportiv, se disa më mbështet lodi, dhe unë jam me mendimin që tani unë e kam relax, çdo gjë fillon nga truri, nga mendja, dhe tani unë do investoj
për të shkarkuar çfarë hormonet e stresit kanë bërë bumin të unë gjatë ditës dhe do aktivizoj hormonet pozitive. Kështu që objektivi që ne i vëm vetes për të neutralizuar apo për të detoksikuar këtë organizëm i cili sulmohet aq më tepër sistemi nervor, që sulmohet çdo ditë nga stresi dhe nga hormonet negative pasoj e këtij stresi, kërkon patjetër që në regjimin ton ditor të vendoset absolutisht pikërisht. Duke u rikthyer pak te kjo që the Klodiana në fillim, është çështje kulture. Tani pse konsideron ti që ne jemi një shoqëri kaq shumë pasive? Ne jemi pasive për shumë gjëra. Përveç shëndetit patjetër. Dhe kultura. Prandaj Europa ka ecur shumë sepse ka kulturën. Kultura është shumë e rëndësishme në jetë. Prandaj arsimimi duhet të jetë gjëja kryesore për fëmijët dhe për gjithë arsimimi. Dhe derisa neve e shikojmë që në aktivitetin fizik, neve nuk e kemi si detyrë, po respekt për pjesën e trupit tonë njërë. Neve nuk e kemi këtë pjesë respekt. Neve shkojmë në fitnessin që jam shumë të akord me doktor Esh Arjanën që thot, unë në palesrën time për shembull, kur klientët, si mund t'i them, persona që vinë në palesrën të kund dhe ypin në pistë, në step, apo në spinning, apo të këtë tjerët në crossfit dhe në TRX nuk mundën të majnë, kur marin celularin, unë absolutisht e vej një ullërim të papar, sepse i them, ti ke ypër në pistë dhe pista duhet ti duhet ta konsiderosh punën për shfryrjen e negativitetit që ti ke bërë gjatë gjithë javës apo ditës. Dhe prandaj marrja e celularit e heq vëmendjen, edhe të ikë pjesa objektivi. Absolutisht. Ja, me një qëllim tjetër. Kurse pjesa e të marrit të aktivitet, neve shkojmë, ose kur na thot doktori që kolesterolin e ka shkuar shumë keq, pra në momente ose mëlçia na është djamosur, ose zemra do vim në një unaz apo kjo është po. Na thon të vërtetën në një fjalë në momente shumë të vështira që prapë te kultura jonë. Kjo është sepse neve akoma nuk dim, nuk do të thonë që neve të hajmë salmonin ditë për ditë sepse nuk e kemi mundësinë absolutisht, por të dim. As dyert nuk e kemi atë mundësi, por duhet të dim të ushqemi sepse ato janë bashkë, të ushqyer dhe të marrë me aktivitet fizik, të thash. Aktiviteti fizik nuk mund të jetë vetëm thjesht për të marrë për të ikur sepse nuk e kanë gjithë mundësinë për të shkuar në palestër. Tirana ka liqenin, qytetet e tjera mund të kenë diçka afër. Dhe janë shumë të paragjykuar, shkallët e pallatit. Shkallët e pallatit. Ose të gjeshë e makinës. Këto që janë për rrethet e vogla, mua më ka ndodhur shpesh. Kur ne rekomandojmë, sepse vërtet rekomandohet, ka studime që tregojnë që zgjon vatra të menduarit pozitiv, me riekuilibrimin e këtyre hormoneve negative dhe pozitive, dhe kur ne ja themi, për shembull, banorëve që janë në qytetet vogla, thotë, o doktoresh, po mu më quajnë të shmen, po bëra kështu. Atëherë do të gjesh një gjë tjetër, i thua, do ta marrësh bukën të furrit më i largët, ose do bësh një distancë më të largët, por me qëllimin që ti po shton. Futet mentaliteti, Ariana, pra çfarë do thotë bota? Do të thuajmë dalim nga fjalët që ka kultura, çështja e kulturës, domethënë, je i paragjykuar në rrethet e vogla. Do të mund të ndikuar shpesh edhe ajo pjesa që më përpara para viteve 90 ka qenë si detyrim kjo gjimnastika e mëngjesit. Fizkultura në përshkolla. Fizkultura e mëngjesit, edhe ndoshta kur u liruan për një brez. Jo, po themi kur u liruan kufit dhe këto gjëra. Ka ajo brez. Ka ajo fizikultura, po ai mentaliteti ngel. Por po të shikosh ai brez merret dhe vazhdon. Kurse ky brez i ri ky është me ëngër sufllaqe dhe aktiviteti fizik. Se informacionin e kanë si për të mirën dhe për të keqen, domethënë te ky katrori që neve informacioni jashtëzakonisht me 6 kronja gjizbori, madje kishte shumë aktivitete. Patjetër, jo më në kohërat para 90-s njerëzit ishin të gjithë fit, sepse hanin shumë shëndetshëm mbase nga halli, po hanin shumë shëndetshëm, pak mish dhe shumë verdura, jeshilloqe, me tollon, jo, edhe dieta tani njësoj si tollona, është kaq gram. Në fakt, bëni shumë aktivitet fizik, po edhe regjimet i kishin të mirë. Përdojnë makinën më pak se s'kishte. Prandaj kishin larmim më shumë.
ku kishte. Dhe larmia ishte më shumë, sepse unë mbaj mend familjen time që absolutisht kemi pas aktivitetin fizik, sepse neve na varshin atë Chelsea-n aty, edhe bonin punët e shtëpisë edhe pse ishim 7-8 vjeç, kurse sot fëmijët e sotshëm janë të frikshëm, asnjëri nuk di të gatuaj jo, jo, 15 vjeçare dhe 17 vjeçare, për të larë in atje, jo, për të marrë aktivitet, pse duhet, po ju jap shembull, në një shkollë, nuk jam duke thënë shkollën se ku. Dhe unë, si që bën bota jashtë, që personat që kanë bërë diçka në jetë, shkojnë dhe japin shëmbujt në për shkolla, dhe unë shkova tek një shkollë që ishin vetëm femra. Dhe shkojnë dhe japin shëmbujt e mi. Dhe këto gocat, vajzat, thonin, e pse duhet bëjm vrap neve, pse duhet merim aktivitet fizik, ne s'kemi çuna që të na shohin. Opa, është një tjetër. Do shkëputemi në pak më të publicitet, e këthejmi pas pak për të vijuar me bisedën tonë.